Skënderbeu në pret një ndeshje vështirë këtë javë, kur për ball do të ketë Bardhe Blu të Tiranës. Gjendja në të cilën ndodhen korçarët dukshëm që nuk është favorizuese për të qenë të qetë në aspektin psikologjik, por për ekipin e rëndësishme është që skuadra të jetë e përqendruar dhe të ketë mbështetje. I këtij mendimi është dhe gardiani i Skënderbeut, Mario Dajsinani. Në një intervistë për Vision Plus, ai tregon se shumë shpejt skuadra do të kthehet tek rezultatet pozitive. Jemi djem të rinj, jo me shumë eksperiencë dhe besoj që nga ndeshja në ndeshje nuk është një moment i mirë që po kalojmë. Duhet kemi pak më shumë besim tek cilësitë tona dhe shpresoj që ta kalojmë këtë situatë jo të mirë që ndodhemi momentalisht. Shpresoj që këtë ndeshje të reagojmë dhe të fillojmë me rezultatet pozitive që e meritojmë. Nga ana tjetër, senatori i vetëm i korçarëve, Ditmar Bicaj, kërkon një ekip më agresiv në fushën e lojës. Sipas tij, bardhëkuq ndaj Teutës dhe Byrisit e kanë treguar një gjë të tillë, por më pas grinda është larguar. Mbetet për të shikuar përpara, na mbetet mbledhin forcat. Është ekip i ri, normalisht rezultatet e fundit e kanë goditur ekipin në aspektin psikologjik, çka u shikoi ndeshjen e fundit. Lezhiani e mbyll me një batutë për të treguar se në fushë duhet dhënë gjithçka. Nëse ne futemi në fushë të hekurosur dhe dalim po të hekurosur, do të thotë që s'kemi bërë asgjë. Aktualisht, Skënderbeu është në kuotën e 5 pikëve dhe mban vendin e parafundit me pikë të barabarta me Apollonin.